zgjedhi. Ne kemi qenë të gatshëm si parti politike që të fillojmë konsultat për të formuar një koalicion qeverisës që përfaqëson shumicën në kuvend, por një koalicion qeverisës parimor, do kisha thënë, që mos e kish përdorur këtë fjalën parimor, sepse është përdorur te mase, mbi disa premisa përpara se të lidhen këto marrëveshjet e koalicionit që i kemi. Në bazë të një letër këmbimi që kanë pas kryetarët e partive politike që janë pjesë të këtij koalicioni, se cilat do të jenë prioritetet tona dhe cilat do të jenë parimet mbi cilat ne do të qeverisim së bashku. Këto negociata dhe LDK-ja citi kushte, siç është ai për presidentin, për shembull që nuk e pam të qëndrojnë në marrëveshjen tjetër që e bë tash me AK-n dhe me Nismën. Prandaj po them, sa të rishta e së rëndësishme presidenti dhe tash po relativizohet. Nuk është relativizu, as tash. A e keni diskutuar që është një presidenti? Jo, nuk ka asë një marveshje për presidenti. Këtë koalicion qeverisës, nuk ka asë një diskutim. Nuk është bë asë një loj diskutimi për atë qështje. E insistuat që diskutohet për presidentin e tash jo? Mendoj ka qenë dy situatat të ndryshme. Gjithmonë do të jenë situatat ndryshme nga njëra tjetra. Jo, tash në kohën kur është formu kjo qeveri, ka qenë me qujtë situatë gati emergjente. E nevojës që ka pas ekonomia dhe shëshiria në Kosovë që të ketë një qeveri plëtsish funksionale, sa më parë. Veç imaginoni, ne sot jemi në gatin gjysë të qëshorit dhe masat për me këmbi ekonomike që i kanë marë shumica e vendeve në region dhe vendet e bejes, po gjithandejnë për botë, nuk kanë pas mundësi të merë në. Vetëm ju keni dëgjuar edhe zotin Kurti, edhe ministrin Vitia, duke thënë se Kosova u balafaqua shumë mirë, madje edhe shtetet e tjera po e marrin si model për menaxhimin e pandemisë, ndonëse me një qeveri tërzuar. Unë besoj që në mas të madhe duhet jemi falëndërues ndaj ekspertëve profesionistëve shëndetësorë që kanë marrë barën për të dalë ballë kësaj pandemie. Nuk duhet të jemi në qeverisë Kurtit dhe Vitis? Po ta shiko, në qeverinë paraprake, për shkak të qasjeve edhe ballafaqimeve ndër institucionale, komplet panevojshme, spaku dyherë është shkelur kushtetuta e vendit. Gjatë ndërmarrjes së masave për... Spaku dyherë u konstatua. Pra është, në vendimit që e në marë në për komuna, si kur tishin dërgu edhe ato në gjyrkat kushtetuse, e mi bindur që edhe ato do tishin shkelje kushtetuse. Ne nuk mund të... Jo vetëm dy vendimet që i shpalli jo kushtetuse, gjyrkata kushtetuse, por në vazhdimësi e ka shkelur Kryeministri Kurti me qeverin e ti kushtetutën e Kosovës. Po them që ka pasur disa vendime për komunat të ndryshme, që si kur ato vendime tishin dërgu në gjyrkat kushtetuse, me gjas maksimale do të ishin në shpallur jo kushtetuse. Pra ka ndërmarë veprime të paligjshme? Po, gjykata kushtetuse e ka konfirmu dyherë, dhe në njërin prej atyre vendime, unë ende kam qenë në qeveri, si zëvendës kryeministër. Dhe i kam kërkuar atëherë kryeministit të Kurti që të mos ngutimi me këtë qështje, ta shqyrtojmë me kujdes, në mënyrë që të mos bëhen shkelje kushtetuse. Dhe ju keni votuar kundër? Nuk kam votuar për atë vendim, sepse këshilla që kam pas nga bashkëpunëtorët e mi, nga kabineti im, si zëvendës kryeministri atëherë, gjënë që nuk duhet të votohet ky vendim. Sa ndikoi se that fazë emergjente që të harohet e gjitha ajo që keni thënë për panin dhe pas 6 muaj, 7 muaj, pas zgjedhjeve të përfundonin në qeveri me AK-n dhe me Nismën? Po e para është situatë emergjente, e dyta e që është për mua është të rëndësishme si kryeministër, është ndërtimi i një koalicioni mbi parimet e qarta. Nëse ju ka rënë dorë letër këmbimi që ka pas zoti Mustafa me liderët e partive që janë pjesë të këtij koalicioni, kanë qenë trenditura parimet e qeverisjes. Njëra ndër parimet kryesore ka qenë lufta kundër krimit dhe korrupsionit, edhe nëse mund të quaj pastërtia e figurave që bëhen pjesë e qeverisë. Dhe gjithashtu, kjo është pjesë e marrëveshjes.